Format për të gjeneruar para janë nga më të ndryshmet, por ajo çfarë u diskutua në emisionin Ekonomia 3D është çështja se si mund të investojmë me 10 milion lek, ndërsa ekspertët dhanë tre forma të ndryshme investimi. Eksperti i ekonomisë Artan Gjergji theksoi se bonot e thesarit janë një mënyrë e mirë për të investuar, sidomos për atë kategori njerëzish që nuk e duan rriskun. Bonot e thesarit janë një ndër alternativat, absolutisht janë shumë pozitive. Janë shumë instrument i thjesht për të kuptuar, janë një instrument i preferuar nga qytetarët në masë për arsyen e vetme, sepse janë me një risk pothuajse zero. I vetmi risk në të cilin angazhohet një qytetar kur ekspozohet në leta me vlerë qeverisë, është vetëm ajo që quhet risku nga zhvlerësimi i monedhës kombëtare. Në gjykimin tim, absolutisht investimi në bonë thesari, për ata që nuk e duan risku, është një alternativë shumë e mirë dhe është një instrument i konsoliduar. Por nuk është e lehtë për të gjithë kategorinë e personave që duan të investojnë në kriptomoneda. Ndërkohë, sipas ekspertit të monedave digjitale Granit Kadollit, ky sektor kërkon më tepër informacion dhe është më e vështirë investimi në to. Kriptovalutat janë mundësi e investimeve globale, nuk pa më parasysh çfarë vendi e, pa më parasysh në ku jeton në Azi apo në Evropë apo në Amerikë. Ato ta mundësojnë vetëm me pas internet, me pas një kredit kartë me mujtë me ble në platforma edhe me konvertu nga njëra në tjetën ose me imbajt. Kjo është një platformë e re edhe është ma e vështirë, është pak sa ma e komplikume, nuk është shumë e letë. Pronat e patundshme aktualisht po shihen si një mundësi më e sigurt investimi dhe se arrin një fitim të shpejtë të konsoliduar. Në kalkulime që ne bëjmë, në statistika që ne bëjmë, kthimi i pasurive të palueshme ka një normë 6-8%. Kjo për shkak të mundësive për të dhënë me qera, qoftë qera fatgjatë, qoftë qera ditore, por edhe për shkak të trend pozitiv të rritës të çmime, sidomos nga 2015-2016 edhe në vijim. Pra mesatarisht llogaritet 6-8% në vit kthehet investimi në pasuritë e palueshme.